Leximi nga Apostulli i Ditës, letra e dytë drejtuar Korinthianëve, kapitulli 4, vargjet 6-15. Sepse Perëndia që tha të ndriçoj drita nga errësira, është ai që ndriçoi në zemrat tona për të dhënë ndriçimin e njohjes së lavdisë së Perëndisë në personin e Jezu Krishtit. Edhe kemi këtë thesar në inbalte, që të jetë e primi i fuqisë nga Perëndia dhe jo nga ne. Jemi në çdo gjë të shtrënguar, po jo të dërmuar, të ngatëruar, po jo të dëshpëruar, të përndjekur, po jo të braktisur, të vënë poshtë, por jo të humbur, duke rrethsjell gjithmonë në trup vdekjen e Zotit Jesu, që edhe jeta e Jesuit të shfaqet në trupin ton. Sepse ne qërrojmë, gjithnjë jepemi në vdekje për Krishtin, që edhe jeta e Jesuit të shfaqet në trupin ton të vdekshëm. Kështu vdekja vepron në ne dhe jeta në ju. Edhe duke pasur pa të frym besimi si pas shkrimit, besova prandaj fola, edhe ne besojmë prandaj dhe flasim, duke ditur se ai që ngjalli Zotin Jesu do të na ngjallë edhe ne me anë të Jesuit, edhe do të na nxjerrë përpara ti bashkë me ju, sepse të gjitha janë për ju, që hiri duke tepruar për falënderimin e më të shumtëve, të teprojë në lavdinë e Perëndisë. Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 4, vargjet 1-11. Atëherë Jesu u pru në shkretëtir nga fryma që të ngjitej prej djalit, edhe si agjëroi 40 ditë e 40 net, më pas pati uri. Edhe ai që nget erdhi tek ai e i tha: "Në je i biri i Perëndis, thuaj të bëhen bukë të agur." Po ai u përgjigj dhe i tha: "Është shkruar: Njeriu nuk do të rrojë vetëm me bukë, po me çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë." Atëherë djalli e merr atë në qytetin e shenjtë, edhe e vuri mbi majën e tempullit, dhe i thot atij: "Në je i biri i Perëndisë, hidhu poshtë, sepse është shkruar se do të urdhëroj ëngjëjt e tij për ty, edhe do të ngrenë ty mbi duart, që do mos përpjekësh këmbën tënde në gur." Jesu i tha atij: "Përsëri është shkruar: Nuk do të ngasësh Zotin Perëndin tënd." Përsëri djalli e merr në një mal shumë të lartë, edhe i tregon gjithë mbretërinë e botës edhe lavdinë e tyre, dhe i thot: "Të gjitha këto do të t'i jap ty, në rëndë për vetë të më falësh." Atëherë Jesu i thot atij: "Ik prej meje, Satana, sepse është shkruar: Zotit Perëndis tënd do t'i falësh, edhe vetëm atë do të adhurosh." Atëherë djalli e la atë dhe ja ëngjëjt tek erdhën pranë e i shërbenin.